Rina konfirmon darje nga SinBoy, këngëtarja rrëfehet për herë të parë. Rallë herë del intervista, por këtë herë këngëtarja Rina Balaj vendosi shumë gjëra ekskluzive t'i ndaj për ne. Këngëtarja tregoi gjithashtu se nuk është me personin që referon drama në jetën e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sepse situatat të cilat ajo ka kaluar mund të kenë edhe diçka tjetër në jetë. Unë nuk i kam qef dramat, por dua të ndaj karrierën time me fansat e mi që kanë një energji që më japin çdo ditë. Gjatë intervistës ajo tha për herë të parë se ka konfirmuar ndarjen nga SinBoy.